Në shkollën fillore Marshall Tito realizuam një vizitë me qëllim që të zhvillonim një intervistë me drejtoreshën e kësaj shkolle, Ferida Hajdinaga. Gjatë bisedës, ajo na tregoi për një aksion humanitar që shkolla organizoi me rastin e 23 nëntorit, ditës botërore të humanizmit. Nxënësit nga klasa e 2 deri në të 5-ën, së bashku me prindërit dhe mësuesit e tyre, morën iniciativë që të përgatisin pako ndihmëse për fëmijët që kanë nevojë. Ky gest i nxënësve u vlerësua shumë nga drejtoresha, e cila theksoi se bashkëpunimi me prindër është një element kyç në zhvillimin e aktiviteteve të tilla humanitare. Sa i përket shkollës tonë, ju e dini se është një ndër shkollat e cila me të vërtet merret me një grup të madh me një seri aktivitetesh. Njëri ndër këto është që edhe grupi realizues i aktiviteteve, i cilin e quajmë timi i aktiviteteve, kësaj radhe thjesht ka shënuar ditën humanitare me 23 nëntor dhe me këtë rast ato kanë ndërmarrë një aksion që është, të themi për ne është bajage i rëndësishëm dhe ku fëmijët, nxënësit prej klasës së 2 e deri te klasës e 5, mësueset, prindërit dhe të gjithë fëmijët me një vullnet të madh kanë organizuar një ditë humanitare ku do të dhurojnë një sasi ushqimore për fëmijët që kanë nevoja të tilla. Është bërë, do të thotë, dhe do të bëhet edhe me tutje një shpërndarje e këtyre ushqimeve, po ashtu, në këtë rast, edhe duhet t'i falenderojmë të gjithë prindërve, sidomos edhe një prind i cili ka dëshirë të jetë anonim, i cili ka bërë pagesën për një grup të madh familjesh, tek marketi Sars, të cilët pra aty do të shkojnë, do të marrin një pako me ushqime, të cilët ai veç i ka rezervu. Do të thotë është një gjest humanitar i cili tek fëmijët ringjall, do të thotë ndjenja të tilla që gjithmonë duhet ndihmuar njëri tjetrin, duhet dalë përpara, sidomos atyre që kanë vështirësi të tilla. Prandaj i falenderohem gjithë prindërve, të cilët janë përkushtuar me një kujdes të madh, mësueseve, të cilët kanë arritë të realizojnë këtë hap të madh, po edhe vetë fëmijëve, si dhe stafit grupit që realizon aktivitetet të tilla. Drejtoresha Ferida Hajdinaga theksoi se bashkëpunimi me prindër është jashtëzakonisht i rëndësishëm për mbarvajtjen e proceseve mësimore dhe të aktiviteteve shkollore. Sipas saj, kur prindërit angazhohen dhe mbështesin shkollën, krijohet një mjedis më i sigurt, më i qëndrueshëm dhe më i suksesshëm për fëmijët. Ky bashkëpunim, siç u pa dhe gjatë aksionit humanitar, është çelësi që i bën të gjitha iniciativat më efektive dhe më domethënëse. Asnjë shkollë dhe asnjë nga ne nuk do të mundemi të bëjmë disa hapa pa bashkëpunuar me prindërit, do të thotë pa bashkëpunim të njëri tjetrit. Është një bashkëpunim i ndërsjellë në të dy anshëm. Fati jonë është i tillë që ne kemi prindër të cilët janë të mirëkuptueshëm, janë ato të cilët japin një vullnet dhe të motivojnë për të punuar edhe me tutje, dhe ato mund të them që neve dhe na përkrahin edhe na mbajnë. Normal që ka momente që disa nga prindërit ndoshta edhe nuk pajtohen me disa veprime të tilla, po ne gjithashtu megjithatë i marrim, i analizojmë dhe e shohim se çfarë mund të realizohet në fundit apo çka mund të tërhiqet mrapa, ashtu që e gjejmë gjuhën e përbashkët së bashku me prindërit. Ajo ndau me ne edhe një rast të veçantë të një nxënësie, e cila po përgatitej me shumë përkushtim për këtë aksion, duke e bërë të qartë se fëmijët e kësaj shkolle jo vetëm kuptojnë rëndësinë e ndihmës, por edhe e përqafojnë me zemër humanizmin. Besoni një ditë, ishte një ditë e thjeshtë e zakon, ishte duke dalë në katin përdes të shkollës dhe i shoh dy voglushe me disa qese në dorë, kishin mbartur miell edhe vaj. Dhe i tham, po ju dyjat, tha ne do të dërgojmë për ditën humanitare, shumë bukur, i tham, duhet falenderojmë edhe prindërit, po nëna ime ka thënë që gjithsesi duhet të ndihmojmë. Do thotë vetë fëmia është i bindur që
Ky është duke bërë një gjest të madh. Dhe në atë mënyrë ai edukohet që dikujt ja shtrin dorën në raste kur ai fëmijë ose dikush tjetër ka nevojë. Sot me një gjest të vogël ndesë që do shta edhe pak më tepër. Në atë mënyrë ata zhvillojnë edhe krijojnë edhe lidhshmërinë, kontinuitetin shoqëror, vazhdojnë ndoshta shoqërinë edhe më tutje, në atë mënyrë edhe formojnë karakterin e vet. Edhe për atë arsye janë edhe shkollat. Të ndihmojmë që fëmijët të gjejnë rrugën sa më të lehtë drejt, të thotë në drejtimin e jetës së tyre. Kjo është një gjest që për mendim të jemi edhe duhet të bëhet ndoshta edhe më shpesh e jo të presim ndoshta vesh një ditë e cila është e shënuar në datë si 23 nëntori. Përveç aksionit humanitar, drejtoresha foli edhe për çështjen e infrastrukturës së shkollës, duke theksuar se së fundmi janë bërë disa restaurime dhe përmirësime në pjesë të ndryshme të objektit me qëllim krijimin e një ambienti më të mirë dhe më të sigurt për nxënësit. Tash me qenë se është procesi mësimor, do të thotë në fokus, po në vijim, presim normal të vazhdojmë edhe me tutje. Për disa projekte është informuar edhe vetë ministria, të cilët e kemi në plan edhe së bashku me ministrinë të marrim disa pjesë të oborrit të shkollës le të rindërtohen, rikonstruktohen, për të formuar një pjesë të, siç thash edhe më herët, nga ana e pjesës së pasme të shkollës, të hapim disa pjesë tjera ku të formojmë edhe vende për parking për automjetet, sidomos për punonjësit tanë, me qenë se oborri i shkollës faktikisht është hapësirë tashmë e vogël për të nxënë të gjitha dhe nuk kemi patur mundësi tjetër. Në anën tjetër veç është hapur edhe tenderit, të cilët në bashkëpunim me komunën e kemi përpilu një plan i cili duhet realizohet në rregullimin e oborrit të shkollës, sidomos pjesën e anës së djathtë, ku parashihet të bëhet edhe një rreth ku do thotë prindërit të cilët dërgojnë fëmijët në shkollë të kenë lehtësim në komunikimin. Ky projekt është bërë me ndihmën e normal komunës së Ulqinit, i cili edhe i merr përsipër të gjitha shpenzimet, është hapur tenderi, presim këto ditë, do të thotë kush po lajmërohet dhe kur do të realizohet. Me siguri nëse realizohet, do të realizohet gjatë pushimeve dimrore, derisa fëmijët nuk janë këtu. Pastaj do të vazhdojmë me gjatë derisa unë personalisht me ekipin dhe me stafin dhe me ndihmën e ministrisë të tjerë vazhdojmë projekte të tjera, si dhe kemi për të konstruktuar edhe 2 kabinete tjera. Do të thotë përafërsisht 11 kabinete edhe dikum 6-7 kanë qenë më herët bamëna, na kanë mbetur do të thotë dikum edhe një 12-13 kabinete të shtrohen me pllaka, të rikonstruktohen, e pastaj kam dëshirë që të fillojmë në rindërtimin e murinjve të shkollës, të cilat janë me panele pajagit të vjetruara dhe besojmë që pak a shumë kemi me ardhur deri te një fytyrë tjetër të shkollës. Në përfundim, vizita në shkollën fillore Marshall Tito në alambresa të veçanta, aksioni humanitar, përkushtimi i nxënësve dhe bashkëpunimi i prindërve treguan se kjo shkollë nuk është vetëm një vend mësimi, por edhe një hapësirë ku rriten vlera të forta njerëzore. Me udhëheqjen e drejtoreshës Ferida Hajdinaga dhe me përmirësimet e vazhdueshme në infrastrukturë, shkolla vazhdon të jetë shembulli i një komuniteti të bashkuar, të përgjegjshëm dhe plot humanizëm. Kjo vizitë na dëshmoi se kur arsimi dhe zemërgjërsia bashkohen, krijohen histori që frymëzojnë.